Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, ka njoftuar se kësaj partie nga sot është bashkuar babai i futbollistit të kombëtare së Kosovës, Eton Xhegrova, Lut Zinj. Në një postim në profilin e tij në Facebook, Abdixhiku ka publikuar një video nga momenti kur zoti Lut Zinj njofton Edonin se është bashkuar me LTK. Sipas Abdixhikut, familja Xhegrova mbetet model të ëndër e shumë familjeve të tjera që besojnë se një ditë të veçlit e tyre të jenë lojtar të ndeshjes kundër Real Madridit dhe të përfaqësojnë ngjyrat e fanellave më të bukura në botë të kombëtares së Kosovës. Lulzim Xhegrova nga sot është pjesë e LTK-s. Ato së bashku me zonjën Sanie, dy prindrit e super talentit e ton Xhegrova i pritëm në selinë qendrore të LTK-s. Lajmin ja kumtuam edhe Edonit. Për të Lulzimi dhe Sanie ka qenë gjithmonë forcë mbështetëse në gjithë karrierën breslanse. Jam i bindur se përvoja e Lulit do të na shërbejë shumë edhe si vend dhe si shtet. Kjo familje mbetet model dhe ëndër e shumë familjeve të tjera që besojnë se një ditë të vegjëlit të tyre do të jenë lojtarë të ndeshjes kundër Real Madridit e do të përfaqësojnë ngjyrat e fanellave më të bukura në botë të kombëtares së Kosovës. Lulzim Xhegrova do të jetë pjesë e listës për deputet në zgjedhjet e nënshkurtit. Lulzimi vjen me një perspektivë unike dhe me energji të re për ta ndërtuar një të ardhmë ku çdo i ri i talentuar në Kosovë ka mundësi reale për të realizuar potencialin e tij, si në sport ashtu edhe në jetë. Bashkë të ta bëjmë Kosovën një vend ku ëndrrat po në realitet, ku të rinjt kanë të gjitha mundësitë të shkëlqejnë fort dhe ku sporti shndërrohet në një forcë kombëtare për zhvillim. Na priftë mbarë.